فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Të dashur vëllezër, sonte do të tregoj një hadith kudsi. Një hadith madhështor, të cilin ka transmetuar Ebu Dherr el-Ghifari radhiyallahu anhu. Ky hadith ndalon padrejtësinë. Allahu i lartësuar ka ndaluar padrejtësinë dhe kërkon për nesh që të vendosim drejtësi. Qejtë dhe toka janë ngritur me drejtësi. Punët e njerëzve rregullohen me drejtësi, nërsa pa drejtësi prishen punët. E dyta, hadithit tregon se duhet i lutemi vetëm Allahut, dhe për nevoja tona t'i drejtohemi veç se Allahut të lartësuar. E treta hadithi përmendë disa cilësi të Allahut të lartësuar. Dhe e katërta përmendë dhe ca rregulla të sjelljes. Këtë hadith e ka transmetuar Ebu Dherr el-Ghifari. Ebu Dherr është një nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili tregon se i dërguari Allahut Muhamedi alaihi salatu wasalam fima yarwihi rabbihi azza wa jalla qal i dërguar e Allahut ka përmendur se Allahu i lartësuar ka thënë ja ibadi inni harramtu dhulma ala nefsi wa gjaaltuhu bejnëkum wa harraman fela të zalemu o robrit e mi unë ja kam bërë vetes time të ndaluar pa drejtësin dhe juve wa kam bërë të ndaluar të bëni pa drejtësi njëri tjetërit. Prandaj, mos i bëni pa drejtësi njëri tjetërit. Ja ibadi, kullukum dallun illa men hedejtu, festahduni ehdikum, oro britemi. Të gjithë jeni të humbur përveç atyre që unë i udhëzoj në rrugën e drejtë. Prandaj, më kërkoni mua udhëzim që të udhëzoj. Ja ibadi, kullukum jai'un illa men at'amtu, fastat'imuni ut'imkum. Allahu lartuar pastaj thot, o robrit e mi, të gjithë ju jeni të uritur përveç atyre që unë i ushqej. Më kërkoni ushqim që të ushqej. Ja ibadi, kullukum arin illa men kasawtu, fastaksuni aksukum. O robrit e mi, të gjithë ju jeni të zhveshur përveç atyre që unë i vesh. Më kërkoni veshje që të vesh. Ja ibadi, innekum tukhti'una bil-lejli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a. O robrit e mi, ju bani gjunahet ditën dhe natën, ndërsa unë i fal të gjitha gjunahet. Më kërkoni falje mua që të falë. Ja ibadi, innekum len tablughu dhurri fatadhurruni. O robrit e mi, me gjunahet që bani ju nuk mund të më dëmtoni mua. Nuk arrini të më dëmtoni. Ja ibadi, walen tablughu naf'i fatanfa'uni. Dhe me punët e mia që bani, nuk arrini që të më bëni dobi mua. Por gjunahet janë në dëmin tuaj dhe punët e mia janë dobin tuaj. Se as dëmi as dobia nuk mund të arrin ke Zoti. Ja ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum
كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. وربتمي سيكوري باري ذا إمبرامي يواي جينة ذا نيرزت تيشن تجيز دبوتشم si njeriu më i devotshëm për jush, si njeriu me zemrë më devotshëm për jush. Kjo nuk do të ashtonte pushtetin tim. Kjo nuk do të ashtonte sundimin tim. Kjo s'kishte për t'i dhënë Zotit asgjë më tepër. Ja ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahid minkum. Ma naqasa dhalika min mulki shay'a. O robri të mi, sikur i pari dhe i mbrami për jush, gjinte dhe njerëzit, të ishin si njeriu më i keq, njeriu me zemrën më të keqe. Kjo nuk do ta paksonte sundimin tim. Nuk do ta paksonte pushtetin tim. Aspak. Ja ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin. فسألوني فأعطيت كل إنسان منهم مسألة ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. ورب تمي سكري باري ذا إمبرامي بريوش جند ذا نيرزت تجيه تنغريشن تمليدشن ذا تنغريشن ننفوش تبتما ذا ستيلي بريتورت مشترون تكركيسن أفت ستيلي بريتورت كركون تكفار dëshironte. E t'ja jepja se cilit atë që kërkonte, kjo nuk do t'i paksonte të mira që ka mundor, thot. As edhe sa gjilpëra kur futet në det. Pra, sikur Allah t'u apërconte kërkesat të gjithë krijesave, nuk do të paksoheshin ato gjërat cilat janë nduar të Zotit. Ashtu si ku se gjilpara kur futën në det, nuk pakson gjo nga deti. Pakson gjo nga deta, po ja, nuk pakson gjo. Pastaj në fund hadithit ka thënë, ja ibadi, innama hi a'malukum, uhsiha lekum, thumma uafikum i jaha. Oro, bretë mi, janë vetë se punët të tuaja të cilët unë u allogaris, e pastaj ju shpërblej për to. Kush gjenë mirësi, le të falenderoj Zotin. Kush gjen dënim, mos qortoj vetë vetvete. Sepse dënimi të lashet të këqijat i kanë ardhur për shkak gjinoheve. Këtë hadith e ka shënuar Imam Muslimi në Sahihun e tij, siç përmendet, ky është hadith kudsi, është fjalë e Zotit. Sepse siç e dëgjuat, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur se Allahu ju drejtohet robërve të tij duke thënë: "O robrit e mi, o robrit e mi." Pra ky është hadith kutsi, këto janë fjalët e Allahut të lartësuar. Po çfarë është hadithi kutsi? Hadithi kutsi janë ato, ajo domethënie që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam janë ato fjalë, domethënie që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam e përcjell nga Allahu. Allahu i lartësuar i ka shpallur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam to fjalë. Dhe Muhammed a.s. na i ka përcjell neve, sallallahu aleyhi wasallam. Në dallim nga Kur'ani, hadithi kudsi nuk lexohet namaz. Hadithi kudsi nuk është pjesë e Kur'anit. Është fjalë e Zotit, po nuk janë pjesë të Kur'anit. Hadithi kudsi nuk është mrekulli, nuk është sfidues. Hadithet kutsie mund t'jenë sakta, dobta, madje ka dhe për tyre të trilluara. Ndërsa Kurani është i gjithë i mutawatir, nuk ka asë një gërm të Kurani që nuk është e saktë. Rregull, për hadithet cilën ne e transmetuam dhe cilën do t'a shpjegojmë, insha Allahu Teala, është hadithi sakt, sepse e ka shënuar Imam Muslimi në Sahihun e tij. Ku dallon hadithi kutsi nga hadithet e tjera? Hadithi kudsit është kuptim dhe shprehje nga Allahu i lartësuar. Formulim dhe kuptim nga Allahu i lartësuar. Dhe nuk ka mundësi si tjetë ndryshe, sepse për shembull në këtë hadith Allahu i lartësuar thotë: "O robrit e mi, a
Ka mundësi që këtë formulim të asijet vetë Muhammed Ali Sotu Sa nga vetë e ti? Jo. Përndaj, mendimi më i sakt të djetarve, se hadithi kutsi është prehje, formulim dhe kuptim nga Allahu i lartësuar. Dërsa hadithet e tjera, kuptimin e kanë nga Allahu, Allahu e ka frymzu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, por shprehjen e kanë nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ky është një hadith madhështor. Ka thënë Imam Ahmedi, transmetuesit e Shamit nuk kanë hadith më fisnik, më të lartë sesa ky hadith. Se gjithë transmetuesit e këtij hadithi janë Shamiyin, janë të Shamit. Ebu Idris el-Khawlaniu, kur tregon të këtë hadith, ule në gjuni. Ebu Idris el-Khawlani, kur tregon të këtë hadith Muhammedit a.s. qëfar bonte, ule në gjuni, ja kështu, si respekt për të hadith Muhammed a.s. Padrejtia është dy llojesh. Padrejtia që robi i bën vetes dhe padrejtia që robi u bën të tjerëve. Në qoftë se robi bën shirk, i bën shok Zotit, ka bën padrejti vetes. Allahu thotë në Kur'an, inna shirke la dhulmun adhim. Me të vërtetë, shirku është një padrejti e madhe. Shirku do të thotë i bëj robi shok Allahut. Nësë përrobi bën gjunahe për sëri bën padrejti vetës. Allah ka thënë në Kur'an, وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ. Kush i kalon kufit e caktuar nga Allah u lartësuar, ai ka bën padrejti vetës. Lloji tjetër i padrejtisë është padrejtia që robi u bën të tjerëve. Për shembull, zapton tokën e një tjetrit. I vjen pasurin një tjetër, i rëmben pasurin një tjetër, i merë me hinët dhe me bashkërin pasurin një tjetër, merë një pasurin që nuk i takon me një tjetër. Shah, fyë një tjetër, shpik punë një tjetër, e banë gojë një musliman, përgojën një musliman. Gjitha këto janë forma padrejtia, janë padrejtia ndaj të tjera. Padrejtia ndaj të tjera, ndaj njërëzve, në qofë se robi nuk kërkon halashtim për njërëzve në këtë botë, ka për të shlyrë ditën e gjykimit. Por në ditën e gjykimit, shlyrja vlezër nuk bëhet me dinar dhe me derhem. Me fare ari dhe argjenti. Po me qërë bëhet? Bëhet me të mira ose me të qia. Ebu Hurejra radhiyallahu anhu ka treguar se i dërguar e Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë men kenet indehu mazlemetun li akhihi min irdihi au shejin فَلْيَتَحَلَّلْ مِنْهُ الْيَوْمَ قَبْلَ أَلَّا يَكُونَ دِينَارٌ وَلَا دِرْهَمٌ فَإِنْ كَانَ لَهُ عَمَلٌ صَالِحٌ أُخِذَ مِنْهُ بِقَدْرِ مَظْلَمَتِهِ وَإِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ عَمَلٌ صَالِحٌ أُخِذَ مِنْ سَيِّئَاتِهِمْ فَطُرِحَتْ عَلَيْهِ ثُمَّ طُرِحَ فِي النَّارِ فَحُمِلَتْ عَلَيْهِ كَثَانَ مُحَمَّدٌ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ كُشِكَ بُونْ دُنْيَا بَادْرِيتِي vëllajt e ti, vëllajt e ti musliman, kuptohet, për shemë dhe ka prek në dijitet, ka bojnë shpifje për ti,
ose e ka përgojuar, ose i ka përmendu një të metë kur kjo vlaj nuk ishe i pranishëm. Filoni o kështu, o shashtu, gjëra që a i ka, faktikisht, po kur nuk është i pranishëm, nuk lejohet me i përmendë të gjëra. Së lejohet përmendësh kur vlaj nuk është i pranishëm, diçka që a i nuk e pëlqen. Kjo është gibet, shpërgojim, dhe është ndaluar në islam. Ka thënë Muhammedi a.s. kush i ka bo pa drejtësi vlajit të ti, dhe ka prek dignitet për shembull, ose i ka bo çfarë do lloj pa drejtësie, le t'i kërkoj hallashtin sot, para se të vi dita kur haqet nuk lahen me dinar dhe me dirhem. Në këtë botë, haqet mund të lahen me para. Dikur i ka bën zullum pa drejtësi i tjetrit dhe e lan hakun me parë, për shembull. Ditën e gjykimit, qofse dikush e ka ngarkuar shpinën me pa drejtësi, ka bën pa drejtësi njerëzve dhe paraqitet para Allahut, a ka mundësi që të marrë hallashtin njerëzve që u ka bën pa drejtësi, njerëzve që i ka dëmtuar me para, me dinar dhe me dirhem? Nuk është e mundur. Sa atje nuk ka dinar dhe dirhem. Po si do ndodh atje? Kush ka bo pa drejtësi një tjetëri dhe nuk e ka shly, nuk e ka kërkuar halalin, nuk është halashtis me ta, si shtuhet në fjallë, kush paraqitet për Allah ditë një gjukimit, atëherë Allah ka për të marrë prej të mirave të këti dëmtuesit. Do të marrë aqë të mira sa pa drejtësi që ka bo. Dhe do t'ja japë njeriu të dëmtuar për ti. Në qo se i marajnë të mirat, atere do të meren gjunahet e të dëmtuarit dhe do t'i hidhen këti zullumqarit dëmtuasit dhe do t'i hidhet në zjarë në gjehenemit. Kështu kuptohet në hadithi. Dhe humilet alej. Mi fjalë ndoshta për shkak pa drejtësis që robi bëndaj tjerve, mund t'i marajnë gjithat mirat. Edhe qarë fitimi ashtë. Ti zapësht tjetërit një plomë tokë, për shemë. E para gjonje dhe e kesh kularë në qafë ditë në gjukimit. E dyta, ka për të marrë haka i personi që i kesh zaptu tokën, ka për të marrë hak ditë në gjukimit, dhe ditë në gjukimit nuk ka më me falë. Së të falej, se do të mira. Do që shpëtoj nga gjunahat vetë. Muhammed a.s. ka thënë i hadith, men dholeme qide shibrin, min el ardhi të uvikahu min sebi aradhin. Kush bën pa drejtësi një plon tokë, të më zoni zapton një tjetë një plon tokë, do t'i bëhet kjo tokë deri në tokën e 7. Sa shumë fishi, 7 herë sa kjo tokë, pra do t'i bëhet kularëm qafë. Ditë në gjykimit. Një hadith tjetër të cilin ka transmetuar po e Buhurire radhiyallahu anhu, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma ta'udduna al-muflisa fikum?" Për kë mendoni se është i shkret mes jush? Qalu ya Rasulullah al-muflisu fina man la dirham lahu wala dinar. Thanë i dërguari i Allahut, i shkret ndër ne quhet një njerëz që nuk ka dinar dhe dirham. Muhammedi alayhi salatu wa salam tha, el muflisu min ummeti, men jeti jome el kijameti, bi salatin, wa sujamin, wa sadaka, wa zekatin. Wa kad shetame hadha, wa dharabe hadha, wa kadhafe hadha, wa ekele male hadha, wa sefeke dama hadha. Fejuqi hadha min hasenati, u hadha min hasenati. Fe idha fenjet hasenatu, kuhidhet min sejiatihim, fa turihat alejit, kum na turihat in narë. Tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush quhet i shkret për ju? Tha, në i dërguar Zotit, i shkret, është njëri që nuk ka as para, as plaçk. Ska pak pasuri. Muhammed a.s. sa i shkret është një njëri që vjen, i shkret për imetit tim, quhet një njëri që paraqitet për Allah ditë në gjykimit me namaz.
agjërim dhe zeqat. Do të thonë ka falë namazin, ka agjëruar dhe ka dhënë dhe zeqat në pasurisë. Por njërin e ka shah, tjetrin e ka rrahur, tjetrin e ka ngrënë pasurinë, kundë një tjetër ka shpifur, një tjetër i ka derdhur gjakun, aleikum salam, rahmetullah. Të gjithë këta kanë për të marrë hak në ditën e gjykimit. Qa do ndodhë? Ka thënë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, gjithë tyre do të jepen të mira për të mirave që ka bëhë kjo njëri. Nëse i mbarojnë të mirat, atëhere do të merren të pëqijat e këtyre, do t'i hidhen këtij përsipër dhe do të hidhet në zjarrin e xhehenemit. Këtë hadith, në këtë hadith pra Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ka treguar se si shlyhen haqet ditën e gjykimit. Prandaj vëllezër duhet të ruhemi nga padrejtësia. Padrejtësia është errësirë në ditën e gjykimit. Abdullah ibn Umar ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë "Az-zulmu dhulumatun yawm al-qiyamah." Padrejtësia është errësirë në ditën e gjykimit. Gjithashtu në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë "Ittaqu adh-dhulm fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah." Ruhuni nga padrejtësia, se padrejtësia është errësirë në ditën e gjykimit. Allahu i lartuar i jep afat zullumqarit, por kur i vjen dënimi, nuk shpëton dot më. Ka thënë Muhamedi alayhi salatu në një hadith që ka sjell Buhariu në Sahihun e tij, "Inna Allaha la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu." Allahu i lartuar i jep afat zullumqarit, por kur i vjen dënimi, nuk shpëton më. Dhe pastaj Muhamedi alayhi salam ka lexuar ajetin e Kuranit wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima in akhdahu alimun shadid. Iktill është dënimi i Zotit tënd kur ai dënon banorët e qyteteve. Me të vërtetë dënimi i Zotit tënd është i ashpër. Dënimi i Allahut të lartësuar për zullumqtarët është shumë i rëndë. وَمَنْ يَظْلِمْ مِنْكُمْ نُذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا. Ka thënë Allahu lartësuar në Kur'an, kush bën padrejtësi për jush, ne do t'i japim një dënim shumë të madh. Hadithi tregon se ne kemi nevojë për Allahu subhanahu wa ta'ala për gjithçka dhe në çdo moment. Kemi nevojë që Allahut na japë udhëzim. Kemi nevojë që Allahu i lartësuar të na mëshirojë. Që Allahut na japë pushim. Që Allahut na japë veshje. Kemi nevojë që Allahut na i falë gjunahet. Ne kemi nevojë për Allahun dhe Allahu i lartësuar nuk ka nevojë për ne. Ja e juhen nas, entumul fuqara u ila Allah, wallahu huwa al-ghaniyyu al-hamid. O njerëz, ju keni nevojë për Allahun, nërsa Allahu s'ka nevoj për asgjë, aja është gëni. El Hamid, dhe aja është i lavdish. Allahu nuk ka nevoj për asgjë, ne kemi nevoj për Zotin. Në çdo moment ne kemi nevoj për Zotin e gjithësisë. Allahu na furnizon me oksigen, me ajër, ai na furnizon me ushqim, ai na furnizon me pije, ai na udhëzon, ai na mban në fenë pastër islame. Kështu që çdo moment ne kemi nevojë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Duke folur për nevojën e njeriu për udhëzim, Allahu i lartësuar thot në Kur'an, thot për Allahun i lartësuar në Kur'an, "Men yudlilillahu fala hadiya la." Kahu wallahu nuk ka kush mund ta udhëzojë. Gjithashtu Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an, "Qul al-haqqu min rabbikum faman yasha'a falyu'min waman sha'a." Thot Allahu i lartësuar, "Kedhalika yudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'." Kështu Allahu i lartësuar udhëzon këtë dorë dhe lën në humbje këtë dorë, subhanahu wa ta'ala. Ne kemi nevojë për udhëzim të përgjithshëm, por edhe për udhëzim të veçantë. Kemi nevojë për udhëzim të përgjithshëm, kemi dhe nevojë për udhëzim në të gjitha udhëzimet. Udhëzimi i përgjithshëm është ai udhëzimi që ka çdo musliman.
Po kemi nevojë që Allahu të udhëzojë për çdo punë, për çdo gjë, se Allahu të udhëzon, Allahu të orienton, Allahu ndërtuar të drejton. Ne kemi nevojë për udhëzim dhe për punë të dynjës. Allahu të orienton ka e mbara, ka e mira, nga më e dobishmja, është Allahu ndërtuar ai që të udhëzon. Ne në çdo namaz i lutemi Allahu të ndërtuar, madje çdo rekat namazit i lutemi Allahu që të na japë udhëzim. Ihdina siratal mustaqim, udhëzona në rrugën e drejtë. Sirata alladhina an'amta alayhim, rrugën e tyre të cilët ti ke u ke bërë mirësi. Ghayril maghdubi alayhim, jo në rrugën e tyre me të cilët ti je i zemëruar. Wala dallin, dhe as në rrugën e tyre të cilëve janë të humbur. Pra uzonë në rrugën e drejtë, në rrugën e tyre të cilët ti u ke bërë mirësi. Dhe jo në rrugën e tyre me të cilët ti je i zemëruar, dhe as në rrugën e tyre të cilët janë të humbur. Allahu lartëson në të hadith kudë që thotë, o robërit e mi, të gjithë ju jeni të humbur përveç atyre që unë ju udhëzoj. Në fakt, fëmijët lindin në islam, dhe pastaj, ata që devijojnë, devijojnë. Ata e si ta kuptojmë të hadith, dhe thënë në Muhammed a.s. që fëmijët lindin në islam, lindin në fitrët pasë. Përgjigjja është se, kuptimi i hadithit është që ju nuk e dini të udhëzimin, nuk e dini të librin, nuk e dini të rregullat dhe normat e fesë. Por Allahu i lartësuar u ka mbajtur me natyrën e pastër dhe Allahu i lartësuar u ka mbajtur pra u ka ruajtur natyrën e pastër dhe Allahu i lartësuar u ka udhëzuar, u ka treguar rregullat. Edhe Muhamedi alayhis salam nuk e dinte Kur'anin, nuk e dinte rregullat e fesë. Edhe pse ai ishte besimtar ke Zoti, nuk i bënte shok Allahut, nuk ka bë punë turpshme, nuk ka bë padrejtësi, por nuk i dinte dispozitat e shariatit para se t'ia shpallte Allahu i lartësuar. Nuk e dinte Kur'anin para se t'ia shpallte Allahu i lartësuar. Kështu që dhe njeriu nuk e di hollësirat e fesë. Më voni mëson. Nëse Allahu i lartësuar do të mirë për njëri, e ndihmon që të ruaj natyren e pastër, të mos e devijoj kush në rrugë e drejt, këshu e kupton islamin, e mëson islamin dhe e zbaton ato. E nësa Allahu lartësuar nuk do me uzu një njëri, atëhere e le ato, për shemë, për foshtin, bëhen shkak prindrit, i mëson rrugën e keqja dhe devijon nga rrugë e vërtetë. Ka thënë Muhammed a.s. një hadith tjetër, kullu me uludin ju ledu ale l-fitra, se e bëvahu ju hëvvidanihi, au ju nasiranihi, au ju medgjisani. Gjdo foshnje lind në natyrë të pastër islame, por prindet pastaj e bëjnë qifut, krishter, ose medgjusi. Pra gjdo foshnje lind në islamin e pastër, po pastaj prindit e nxjerrin nga rruga e drejtë, ose ndonjë tjetër mundet që të bëhet shkak që të devijojë nga rruga e drejtë. Kështu pra ne kemi nevojë që Allahu i lartësuar të na udhëzojë në rrugën e drejtë. Gjithashtu ne kemi nevojë për mëshirën e Zotit. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmetin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Mirësit dhe që Allahu lartësuar u jep njerëzve nuk ka kush që mund t'i privojë për tyra. Dhe ato gjëra që Allahu lartësuar, ato mirësi që Allahu u jep njerëzve, nuk ka kush që mund t'u japë atyre. Kështu ne kemi nevojë për mëshirën e Allahut, kemi nevojë për dhuntit, për mirësitë e Allahut lartësuar. Dhe dhuntit, mirësit, janë gjitha në dorë të Allahut lartësuar, i kërkojmë vetëm prej Allahut. Ne kemi nevojë që Allahu na furnizoj. Duke folur për nevojën e njerëzve që Allahu lartësuar t'i furnizoj, Allahu thotë në Kur'an: "Wa ma min dabbatin fil ardhi illa 'ala Allahi rizquha." Çdo gjallë në tokë e ka rrezikun caktuar tek Allahu. Allahu ka marrë përsipër që ta furnizoj. Dhe Allahu ja ka caktuar rrezikun. Kështu që ne rrezikun e kemi në dorë Zotit. Prandaj rrezikun e lypim prej Allahut. Rizkun, mjetët e jetës, si ja kërkojmë Allahut të lartësuar.
Për falje, për falje në gjunaheve, kemi nevoj që Allah të në falë gjunaheve. Ne jemi njërë gjunahëqarë, kemi gabime. A i që i falë gjunaheve, vetëm Allahu lartuar. Ndaj i kërkojmë falje Allahut. Ka thënë, Allahu lartuar në Kur'an, Kala, Rabbena, Zalemna, Enfusena, Illem, Tëgfir, Lena, Vëtërhamna, Lena, Thunenna, Minel, Khasirin. Ata thënë, Zotë yun, pra Ademi dhe Havaja thënë, Ne i bëm padrejti vetës, bëm gjunahe. Prandaj na falë, dhe na mëshiron. Se nëse ti nuk na falë dhe nuk na mëshiron, ne atëherë dhe t'jemi zullumqarë keqëbërës, dhe t'jemi për të humbërve. Nëse Allah nuk na falë, nuk na mëshiron, jemi për të humbërve. Ne jemi bita ademit dhe kemi gjunahe. Nëse nuk na falë Allahu, shkëm gjarë në gjehenemit, Allahu në rruzë për ti. Që kemi nevoj që Allahu t'na falë, Dhe duhet i kërkojmë falje Allahut të lartuar. Muhammedi a.s. i kërkon të falje Allahut në dit në 70 herë. Ka thënë Muhammedi a.s. një hadith, Inni le estaghfiru Allahe wa atubu i lehi fil jomi ekthara min 70 marra. Ka thënë, unë i kërkoj falje Allahut dhe kthehem me pendim të kallahu më shumë se 70 herë në ditë. Pra më shumë se 70 herë në ditë, Muhammedi alayhisalatu wassalam thoshte, Estaghfirullah wa atubu ilayh. Pra në gjitha këto aspekte, ne kemi nevojë për Allahun, ndërsa Allahu natyrisht nuk ka nevojë për ne, kemi nevojë për udhëzim, kemi nevojë për ushqim, kemi nevojë për veshje, kemi nevojë për mëshirë. Kemi nevoj për falen e gjunaheve. Prandaj në këtë hadith, Allahu lartuar ka thënë, Ja ibadi, innekum tukhti, une billejri vë nëhar. O robrit e mi, ju bani gjunahet ditën dhe natën. Nërsa unë i falë të gjitha gjunahet. Prandaj me kërkoni falë mua që tu falë. Pastaj, hadithit të regonë se njërzit nuk mund të dëmtojnë Allah. Gjunahet që bëjnë njerëzit nuk mund të dëmtojnë Zotin. Dhe punët e mira që bëjnë njerëzit nuk mund të bëjnë dobi Zotit. Se Allah nuk ka nevoj për asgjën. Ka thënë Muhammed a.s. Se Allah në rëtua ka thënë, Ja ibadi, innekum lenta dëblugu durri fe të durruni. O robrit e mi, ju nuk mundeni që të më dëmtoni mua. Por robrit e mi, ju nuk arrini dot që të më bëni dobi mua. Ka njëri që nuk e din se gjunahet që bëjnë nuk mund të dëmtojnë Zotin. Ata dëmtojnë vetëm se ata. Ka njëri që mendojnë se kur bëjnë pun të mira, bëjnë i badete, po i bëjnë dobi Zotin. Gënjehen. Se në fakt, punët e mira që bëjnë robrit, nuk i bëjnë dobi Zotin. Zotin s'ka nevojë për asgjë. Por i bëjnë dobi vetë robit. Gjunahet dëmtojnë gjunahësare. Dhe punë të mira i bëjnë dobi ati që i ka kryer. Nëse i robi bën punë të mira, e ka për vetën e ti. E nëse bën punë të këqija, do t'i vuaj dënimin e punëve të këqija po vetë. Pra dhe ka thënë Allah në Kur'an, Men amira salihan feri nefsi, o men esae fa alejha. Kush punon punë të mira? Shpërbimin e ka për vetën e ti. Kush bën punë të këqija, dënimin e ka dëvojnë për vetë. Në të jenë kundër vetës e ti. Dhe punë të mira njëri u shpëton vetë. Me gjunahat me të këqija të shkatron vetë vetë. Sepse gjunahat nuk e dëmtojnë Zotë. Dhe punë të mira nuk mund të i bëjnë dobi Allahu të lartësuar. Pra shumë e qartë. Allahu Në ka obliguar me obligimet vetare për në bëdo bi ne. Në të mirën to, nëse ne i zbatojmë, dhe gjenë shpërblim ka Allah. Në qohë se ne nuk i zbatojmë të tyrat, atëherë vjen dënimi nga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah në ruajtë. Allah në lartuar ka thënë në Kur'an, Fela jahzun ke lëdhine yusari'una fil kufri, innahum leja dhurru Allah shay'a. Të mos të të hidhrojnë ty ata cilët nëzitojnë, shpejtojnë në kufër. Se ata nuk mund t'i bëjnë dëmë Allahut asgjë. Ata që
nuk pranojnë islamin, ata që bëjnë gjunahën, ata që nuk vinë xhami, që s'falin namaz, nuk e dëmtojnë Zotin. Dhe ata nuk duhet na hidhrojnë neve. Ata dëmtojnë vetë vetveten. Ata janë të këqij të vetvetes. Që ne nuk kemi pse na pikëllu. Vinë apo nuk vinë. E rëndësishme është që ne të bëjmë detyrën tonë. Të mësojmë njerëzve islamin me të mirë, me të mirë dhe me të butë. Nëse e pranojnë, alhamdulillah. Nëse nuk e pranojnë të mirën, nëse nuk e pranojnë vërtetën, nëse nuk e pranojnë udhëzimin, atëherë ata dëmtojnë vetëse vetveten, se ata nuk mund ta dëmtojnë Allahun e Lartësuar. Ka thënë Allahu në një ajet tjetër në Kur'an: "Lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu at-taqwa minkum." Nuk arrin tek Allahu mishrat dhe gjakrat e kurbanëve. Kurbanët që i thërë njerëzit e bëjnë sakrificë për Allahu. Nuk arrin mishë dhe gjakut tek Allahu. Por tek Allahu i Lartësuar, kush arrin, arrin devocionin fetar. Sinqeriteti është ai që bën dobi robit ke Allahu. Sinqer, Allahu pranon për njeriu devocionin, sinqeritetin, punën e sinqertë dhe është problem për to. Për gjitha nevojët dhe kërkesat tona duhet i drejtohemi Allahu. Sikur gjithë njerëzit ishin të këqij, kjo nuk do ta pakson të pushtetin dhe sundimin e Allahut. Sikur gjithë njerëzit bëheshin të mirë, kjo nuk do t'ja shton të pushtetin, sundimin Allahut të Lartësuar. As pak. Për gjitha kërkesat tona duhet i drejtohemi Allahut. Sikur thot hadithi kutësit, në i dheshin gjithë njerëzit i pare dhe i mbrami, gjinte dhe njerëzit, në i fusht vetme, dhe së gjithë të cili për tyre, ti lypte, ti kërkon të Allah të atë që të dëshiron të. Dhe Allah të ja plëcon të gjithë të cilit kërkesën, nuk do të paksoheshin mirat e Zotë. Fare. Nuk do të paksoheshin as edhe sa një gjilpon që futët në detë. Pra nuk do të paksonin, as edhe ajë sa pakson gjithëpore kër futën detë. Kër marë me gjithëpore dhe fusin detë, pakson gjohë për detit, nuk pakson gjohë. Edhe pytjet e krijesave nuk i paksojnë mirësit e depove të Allahut të Lartësuar. Nuk kanë të sosur mirësit të Allahut të Lartësuar. Nuk kanë të shteruar. Allahu ka dhënë dhe ka furnizuar krijesat që kur u krijuan qejtë dhe tokë. Dhe të mirat janë duart e ti nuk janë paksuar. Prandaj, një hadith kudsi, Allahu Lartësuar, një hadith tjetër, pra thot, jebne Adem, enfiq yun fakarik. O biri Ademit, shpenzo që dhe Allahu të tjapti. Thot hadithi tjetër, jedullahi me l'a, la ju gjidhuha në faqa, saha e lejde o nahar. Thot, dora Allahu të shëmbushur, jedullahi me l'a, shëmbushur. Duar të Allahu të janë plot, nuk paksohen të mirë të janë duar të Zotit. Shpenzimi dhe dhënja nuk i paksohen të mirë të janë duar të Allahu. Allahu jep, dhuron, dhe të mirat janë duart e ti nuk paksohen kur. Thot, elem të ra ma enfaka, arajte ma enfaka, mundu khalaka së mawati vë arda, fe inme dhejlik, elem ju gjithë ma fi jemini. Allahu ka shpenzuar, që kur kryuën qëjtë dhe tokën, ka dhënë. E me gjitha ta, dhurimi dhe dhënja nuk i ka paksuar të mirat që janë duart e ti. Prandaj ti lutemi Allahut gjithë për gjitha kërkesat dhe nevojat tona. Se të mirat që janë tek Allahu nuk kanë sos, nuk marrin. Robi duhet i lutet për nevojat dhe kërkesat Allahut, dhe mos i lutet dikujt tjetër veç Allahut. Nëse robi i lutet Allahut, Allahu kënaqet. E nëse i drejtohet me kërkesa dikujt tjetër veç Allahut, nëse i lutet dikujt tjetër veç Allahut, Allahu i Lartësuar hidhrohet. Ndaj ti drejtohemi për nevojat tona, për kërkesat tona, atij që të mirat e tij nuk shterojnë.
ati që duart i ka plot, ati që ka dhuruar dhe vazhdojnë të dhuroj, e do të dhuroj vazhdimësi dhe nuk kanë për të paksuar të mirat e ti, subhanahu wa ta'ala. Pastaj, në fundin e hadithit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ja ibadi, innama hi a'malukum, o robërit e mi, janë vetë se punët tuaja, të cilat unë u allogaris, e pastaj ju shpërblej në mënyrë të plotë për to. Allahu i lartuar u allogarit punët njerëzve. Të gjitha punët njerëzve u allogaritën. Dhe ditë në gjykimit rob do t'i gjenë të gjitha punët që kanë bërë. Nuk ka grim për e punëve të mirë, apo të këshirë që nuk është numar, dhe që nuk ka për t'a gjetur robin ditë në gjykimit në regjistrat e punëve ti. Wa wajadu ma amilu hadira, wa la yadhlimu rabbuka ahada. Allahu i lartuar ka thënë në Kur'an, ata do t'i gjenë punët që kanë bërë të gjitha të shnuar në regjistër. Dhe Zotit nuk i bën pa dreqi robit as pak. Gjithashtu Allahu lartuar ka thënë në Kur'an, Femen ja'mel mithkale dherretin khajra, jara. Vemen ja'mel mithkale dherretin sharra, jara. Kush burnon, qoftë edhe një grimc, punë të mirë, ka për të gjithë ditë në gjykimit. Ka për të pa. Dhe kush punon qoftë edhe një grimc, punë të keqe, do të gjenë ditë në gjykimit. Prandaj nuk duhet i neglizhojmë punët e mira. Sa do pak qoftë punë e mirë, nuk dihet, e mund pranohet e ka Allahu. Ta bëjmë. Në anë tjetër, të ruhemi nga punët e këqija, sa do e vogël qoftë e keqja. Sepse ajo shnohet. Dhe do të gjenë robi para Allahu subhanahu wa ta'ala. Një fjalë që lëndon i musliman, ruhu. Një pengesë në rrugë, mos e hisë plaçka dhe pengesë në rrugë. Hiqi pengesat në rrugë, është një punë mirë, që më shlohet një mirë të ka Allahu në tua dhe shpërblejës të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë në Kur'an, jome jebë atëmë Allahu gjemian, fe ju nëbihëm bima amilu, ahsahu Allahu wa nësuh. Ditën kur Allahu ka për të rinjallë gjithë njerëzit. Dhe do të njoftoj për punët që kanë bërë në këtë botë. Allahu i ka llogaritur, ka shnuar dhe llogaritur gjitha punët e tyre, ndërsa ata i kanë harruar. Allahu subhanahu wa ta'ala, pra gjitha punët e njerëzve i ka shnuar, janë shnuar në lokun, janë shnuar në fletë të melajkeve, në regjistrat, edhe do t'i paraqit, do t'i jepen robin ditën e gjykimit, do t'i jepet libri i punëve të ti në ditën e gjykimit. Kështu që, prandaj ka thënë Muhamedi a.s. në këtë hadith kudsi se Allahu i lartuar ka thënë, o robërit e mi, janë vetë punët tuaja të cilat unë vallëllogaris. Kush gjen mirë, dhe pastaj thotë unë ka shpërblimin e plot për to. Robi e gjen shpërblimin e plot për punët e tij. Qofse ka bërë punë të mira, e gjen shpërblimin e tyre ka Allahu. Nëse ka bërë punë të këqija, gjen dënimin për to tek Allahu i lartuar, nëse nuk e fal Allahu i lartuar. Por vëllezër, shpërblimin dhe dënimin njeriu mund ta marrë edhe që në këtë botë. Shpërblimin e të mirave Allahu ja e profet që në këtë botë. I jep jetë lumtur, të rehatshme, të begatshme, bollok, siguri, qetësi, shnet. Prandaj ka thënë Allahu i lartuar në Kur'an, men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Kush punon punë të mira, qoftë mashkull apo femër, duke qenë besimtar, ne do ta bëjmë për Allahu i lartuar që të bëjë një jetë kënaqshme. Një jetë të begat. Po ashtu Allahu ka thënë në Kur'an, "Femen ittaba hudaya fala yadhillu wa la yashqa." Kush ndjek udhëzimin tim, sot ai nuk ka për të humbur rrugën e drejtë dhe nuk do të bëjë jetë të mjerueshme. O men a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ndërsa ai që u kthen shpinën këshillave dhe mësimeve të mia do të bëjë një jetë vështirë të ngushtë. Në ditën e gjykimit, në këtë dynjë bën jetë ngushtë dhe ditën e gjykimit shkon tek dënimi i Allahut të lartësuar. Kështu që Allahu i lartësuar njeriu që bën punë të mira e shpërblen që në këtë botë. Po është problem pasaj dhe në ditën e gjykimit.
Dhe njeriu që bën punë këqija mund ta dënojë që në këtë botë. Për shkak të këqijave që ka bën, ndoshta mund ta prekë smundja, mbasë mund t'i humbë pasuria. Ndoshta mund të shpërthejnë luftë, razira e kështu me radhë. Këto janë dënimet të kësaj bote. Smundje, stresë dhe probleme psikike mi fjalë. Edhe këto gjëra mund vinë si dënim nga Allahu i Lartësuar. Por ndoshta smundja mund të jetë edhe pastrim gjunar për robin se varet çfarë bën robi kur i vjen smundja. Pra ne ka thënë Muhammed Aleyhissalatu Wassalam, inna ma hi a'malukum muhsiha lakum thumma uwafikum iyyaha. Faman wajada khayran falyahmadillah. Kush gjen mirësi, qoftë këtë botë apo në botën tjetër, le të falenderoj Allahun. Nëse të vjen mirë në këtë botë, falenderoj Zotin, se ato janë mirësi nga Allahu. Dhe Allahu t'i ka dhënë mirësi për shkak punëve të mira. Dhe në qoftë se të vjen këqija, dije se s'e ke nga vetveshja. Dhe duhet të qortosh vetë vetveten. Qortosh vetë vetën dhe të bësh përmirësim. Kush shikon punë, domethënë ku ti ndodh një hall, një telat, një vështësi, një mundim këtë botë, duhet ta qajnë nga vetvetja. Dhe të përmirësoj vetveten. Që s'ka rrugë tjetër, s'ka mënyrë tjetër. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Ka thënë Allahu në Kur'an, çdo fatkeqësi, çdo e keqe ju vjen për shkak të asaj që e keni bënë me duart tuaja. Në luftën e Uhudit muslimanët psuan një dispat. U vra një numër për 70 vetësh nga shokët e pejgamberit, u plagos një numër i konsiderueshëm nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe çfarë tha Allahu në Kur'an për këtë fatkeqësi? Tha: "Kul huwa min 'indi anfusikum." Sa ajo goditja fatkeqësia në luftën e Uhudit u erdhi nga vetvetë. Se patë muslimanë që shprehen dëshirë për dynjën, që enden për mbledhjen e plaçkës së luftës, që ende nuk ishin pastruar zemrat e tyre, dhe Allahu deshi t'i pastronte. Pra, çdo të keqje që na vjen, ta dim se e kemi nga vetvetja. Ka thënë Allahu, pra, ma asabeke min hasenatin, fa min Allah. Wa ma asabeke min sejjetin, fa min nefsik. Çdo e mirë që t'vjen, është nga Allah. Dhe çdo e keqje që të ndodh, dije se e kemi nga vetvetja. Të këqijat ne i adresojmë vetvetes. Themi që kanë ardhur për shkak, kanë ardhur në Allah, për shkak gjunave që kemi. Truhemi nga gjunat, zbatojmë detyrat, forcojmë lidhjen me Allahun, ti mbështetemi më fort Allahut, që Allahu na heqë gjunahet, telashet, vështësitë, mundimet dhe problemet. Edhe të mi për të mia ditën e gjykimit, për besimtarët do falenderojnë Allahun. Prandaj ka thënë Allahu i lartuar në Kur'an se besimtarët ka thënë wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adah. Do të thonë falënderimi qoftë Allahut, do falënderojnë Allahun për besimtarët, banorët e xhennetit. Alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adah. Falënderimi takon Allahut i lartuar i cili na premtoi, na dha premtim vërtet. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'. Dhe Allahu i lartuar na mundsoi të trashëgojmë tokën. Na mundsoi që ne domethën të vendosemi në xhenet e të kënaqemi që të ishim në xhenet ku të dëshirojmë. Edhe shafirat ditën e gjykimit do qortojmë vetë vetvetë. Se Allahu ka përdhënë fakte dhe argumente të qarta. Nuk kanë arsye për të justifikuar para Allahut subhanahu wa taala. Do të dëshpërohen te masën ditën e gjykimit. Në fundin e këtij hadithi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men wajada khayran falyahmadillah." Kush gjen mirësi, le të falenderojë Allahun. "Wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu." Dhe kush gjenë dënim për shkak të punëve të këqija që ka bën, letë mos qërtoj vetëse vetë vetë. Pra vlezër, ky hadith përmban shumësime për ne.
ndalon pa drejtsin, tregon se udhëzimi janë dorë të Allahut, mjetet e jetesës janë dorë të Zotit, prandaj duhet i lypim vetëm për Allahut, duhet i lutem Zotit, gjunata i falë vetëm Allahu i lartësuar. Allahu i lartësuar nuk ka nevoj për ibadetet tona, por ne kemi nevoj për mëshirën dhe shpërblimin Allahut. Gjunahet tona nuk mund të dëmtojnë Allahu, po ato dëmtojnë vetëse atë që i banë. Të mirat që ka Allahu i lartësuar nuk kanë sosur, nuk kanë mbaruar, prandaj robit i lutet vetëm Allahu, t'i kërkoj Allahu të lartësuar. Dhe e fundit, Allahu allogarit kundët njerëzve, kur gjenë mirësi dhe të falenderoj Zotin. Se punët e mirë, se mirësi do a ja ka dhënë Allahu, për shkak punëve të mirë që ka bërë. Dhe kush gjenë dënim, vështirësi, mundim, le ta di se kjo i ka ardhur për shkak gjunave që ka bërë, prandaj detyrohet nga gjunahat. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala, që ti bëjtë të dobishme të që gjuëm, alhamdulillahi rabbil alamin.